Ndjesë, zonja Balluku! Unë me shumë prej jush jam përballur politikisht dhe jam përballur në fushëbetejë, aty ku duhet të dalin dhe të përballen burrat. Dhe shumë prej jush i kam ulur në gjunjë si ai që ulërin... Do, vazhdojmë kështu. Zoti Shehaj, keni përsëritur disa herë shkeljen. Në bazë të nenit 64... O Agron, nuk bëhet politika me selfie, Agron, nuk e bën dot me selfie. Ju lutem, largohuni dhe lini sallën! Të duhet të dalësh në shesh të burrave të fitosh, nuk bëhet me selfie. Zoti Shehaj, ju lutem, lini sallën! Nuk do bëhesh kurrë, do ngelesh pronar i call center-ave. Kaq do ngelesh, nuk do bëhesh dot politikan, do jesh një pronar i vogël i call center-ave, që nuk paguan sigurimet shoqërore dhe i mban ata djem e vajza me rrogë më pak se minimalja. Nuk bëhesh dot politikan, Agron, po nuk dole në fushëbetejë. Nuk bëhesh politikan me Facebook, Agron. Duhet të dalësh të takosh njerëz, Agron. Nuk jemi në call center këtu. Zoti Shehaj, ju lutem, lini sallën! Keni marrë masën disiplinore të largimit nga seanca. Flit o si burrë! Ju lutem, dilni!